Shërohet nga Covidi dhe sëmurët sërish, rasti i çuditshëm i 25 vjeçares. Ajo është 25 vjeçe, u sëmur me Covid në tetor me simptoma të forta dhe shqetësuese. Pastaj ajo u shërua, ose kështu mendoi, por tani vetëm një muaj pasi besonte se ishte fundi një makthi, gruaja e re ka dalë përsëri pozitive pas tamponit të kryer me sëmundjen që i shkaktoi përsëri dhimbje dhe temperaturë të lartë. Si ka mundësi një rikthim në një distancë kaq të shkurtër? Mbrojtjet imune jo aq të forta. Rasti ka të bëjë me një grua të re nga Roma dhe dëshmonte njëherë se ka raste në të cilat mbrojtja imune e trupit ton nuk mund të na mbrojë nga sulmet e virusit. Ajo tha si pas shtypit italian se filloi të shfaqte simptoma të virusit në mes të tetorit, por tamponi pari shpejt në 13 tetor pati një rezultat negativ. Sëmundja e parë, sidoqoftë simptomat vazhduan dhe në 20 tetor bëri tamponin e dytë, i cili doli pozitiv. Ereja e cila kishte dhimbje në muskujt e trupit, vetëm pak temperaturë dhe vështirësi të rënda në frymarrje, ndiqej gjithmonë në shtëpi nga mjeku i përgjithshëm dhe në 30 tetor tamponi molekular i doli negativ. Testi i dytë i doli negativ gjithashtu në 13 nëntor. Rikthimi. Pastaj rikthimi. Disa ditë më parë babai i gruas u sëmur me sa duket në vendin e punës. Të gjithë në familje bën testin dhe gruaja e re ishte përsëri pozitive pas tamponit molekular me virusin. Simptomat e rënda u kthyen me ethe të forta dhe dhimbje muskujsh. Testet molekulare dhe provat e shpejta. Një rast i veçantë ky në Rom, i cili edhe njëherë paraqet problemin e besueshmërisë të testeve të shpejta, i cili nga tamponi pari shpejt në fakt doli se gruaja ishte negative. Nga ana tjetër, sot të dhëna tregojnë se testet e shpejta garantojnë ndjeshmëri të lartë 70-86% dhe specifik të lartë 95-97%. Me pak fjalë, ka dhe nuk ka kufi gabimesh në gjendet për të zbuluar virusin në sasi të vogla, qoftë në fillim të infeksionit ose në fund. Rikthim apo reinfektim? Ekziston dhe problemi i sëmundjes biz, ish rikthim që nuk u shërua plotësisht, apo reinfektim. Ka shumë raste në të cilat është zbuluar se COVID mbetet në trupin e pacientit me tamponët që dilin pozitiv për një kohë të gjatë ose me teste negative dhe pozitive pas një kohë shumë të shkurtër. Në këtë rast mjekët dyshojnë se bëhet fjalë për një rikthim, shkruajnë mediat italiane. Sidoqoftë ka dhe raste të infeksionit të dytë. Kjo do të thotë që jo të gjithë prodhojnë antitrupa të aftë për të mbrojtur ata nga virusi në rast se e hasin për herë të dytë. Sidomos nëse erën e parë simptomat kanë qenë të lehta. Siguria e vaksinës, sidoqoftë është e vështirë të përcaktohet me siguri nëse një infeksion i dytë do të duhet sekuenca gjenetike e virusit në sëmundjen e parë dhe të dytë, duke krahasuar ndryshimet. Megjithatë, kjo gjë nuk mund të verifikohet me vaksinën, e cila është e aftë të zhvillojë një përgjigje më të fortë ndaj virusit të sistemit imunitar sesa ndaj atij fiziologjik. Me pak fjalë, edhe ata që tashmë janë sëmurë dhe janë shëruar, duhet të vaksinohen. Infeksioni, edhe nëse pasohet nga shërimi, nuk jep ndonjë garanci të imunitetit.